Back in Boeing. Yeah. Back in Boeing. Sepse thamë që do të flasim për një temë konstruktive, intelektuale, një gjë që është shumë e rëndësishme për gjithë shqiptarët momentalisht. Është jetike. Është jetike për gjithë shqiptarët. Është jetike. Po, për momentalisht një herë patjetër. Mm-hmm. Flasim për telenovelën tuaj të preferuar. Yeah. Muhabet shumë konstruktiv. Është muhabet shumë serioz, sepse jetët e shqiptarëve gjithmonë janë varur nga telenovela. Genzeneli ka thënë një gjë shumë të bukur një herë një kohë kur ishte pjesë protagoniste, thoshte: "Dy kanë qenë momentet më të trishta në historinë e Shqipërisë kur shqiptarët kanë qarë. E para kur vdiq Veroxha, po, dhe e dyta kur preu bishtin Diego." Oh, po, ai ka qenë Diego i Palomës. Dgjoj, ai ka qenë moment tronditës, kapitan, ha? Trauma më. Të dalë Diego, gjithaj personazh dhe të presi flokët. Të gjithë me PTSD mbas asaj eventi. Po, me stres post-traumatic. Traumatic disorder. E të mërshme ishte, e të mërshme. Po, Paloma ka qenë një ndër këto telenovela që e kemi ndjekur, mendoj, ka qenë shumë, në mas. Ka qenë pik kritike në jetat tona. Pa, pa. Dhe më thënë, në orën, kur jepe atërë, në 5-6, në 5-6, diçka e tjene. Pyllaj, tërë Shqipëria, shkretë të tjirë rrugët, s'kishtë më farë, as policët duke punonin. Por, ka parë që kote fundit një telenovel tjetër e ka sfiduar kokë më kokë, përsa i përket shikushmërisë, po, sepse ka marë shumë shikushmërinë e meshkujve. Po, flasë për Ezelin. Ishte më vonë. Ishte goxha vonë, po si shifra Ermela për shembull, ishte e pamundur që ti të flisje me një mashkull, me një person të gjinisë mashkull në fisin tënd në orarin kur jep Ezeli. Në fakt ka pasur shikueshmëri të madhe meshkull, ishte shumë të drejtë për këtë gjë. Se i mbajnë gjithashtu për lokale femrat, shifja nëpër lokale, shifnin më as ndeshje, as flisin me njëri tjetrin fare. Kishte vetëm Ezelin në sfond tek ata që komentonin. Falni dashi, kishte gjithë ato personazhe të quajtur Daja aty. Pa, Daja urdhro. Daja është për ata që e pëlqejnë mbi 50 e sipër. Jo, avash, atë mos e thuaj ti, atë mos e thuaj ti. Edhe këta të vegjle të rinjë që frymëzoheshin. Unë kisha tanë shëshnin time e dashur që postonte citate të Dajës në Facebook. Po mirë, se ka dhe këshu, po them nga sondazhet që u bën. Dhe me DJ. Edhe ato citatet e Dajës ishin mrekullueshme. Pastaj unë pash jeta është e vështirë. Pastaj unë pash një diamant dhe dashuri, një telenovel. Po ishte këshu turkish. Pash edhe unë. Turkish, po, edhe këtë turkish. Se në mbytë tyrku. Kishte këshu gjëra, ka qenë edhe një me Sekondi, se këtë e dion, diamante dhe dëshuri ka që me Elifin. E ja, pra me Elifin. Ka që me Elifin e gjeta. Yes. Sa ignorante për ndje. Po pri gjozë unë ju sfidoj direkt të bidaj në direkt këtu. Një sekond. Ka që një tjetër, që a i merte një vajzë të re për grua, se u bënami atere. Që? Ja, kjo, mori plakun. Po ja, si vjenzo. Edhe ja drodhi, pare. Që shkjo? Pushin shumë, nuk e majme. Nuk e mbaj mend që është ai Biondi, ai aktori turk, Ermela, po ai është në çdo film o Ermela, çapo thua. Pastaj ai ploti që sapo theti, ai skenari është në çdo telenovel të mundshme. Po, dhe ai aktori është në çdo telenovel të mundshme në rol kryesor. Zhadia, apo jo Vidaj? Zhadia, ne. Tash më doli Zhadia. Është një sekondë që sa se ka pasur Zhadia, se Zhadia thonim ne. Kloni, Luna. E meritonte, dëgjoj, e meritonte i gjithë serial, i gjithë telenovela të quhej Zhadia, se ishte personazh më tipika të brënda. Ato kanë qenë kohët jo të arta, të argjenta, kur ne shihnim telenovela brasileiro. Brasileiro të gjbejnë. Portugezi. Të gjbejnë. Kanë qenë kloni. Kloni, ka qenë 7 gra, 13 burra, që ishte ajo. Që shka? Ka qenë njëra me 7 femra. Bëhë. Këto femra. O, për ty Maria, kush ka qenë? Jo, ajo ka qenë spanjolle. Spanjolle ka qenë Maria, ajo, për ty? Me Orgiton? Po, ajo ka qenë spanjolle. Ajo jam e sigur që ka qenë spanjolle. Po grua e Judës? Oh my god, Gray. Qësh kjo? Kjo është Zhadia? Kjo është Zhadia. Po grua e Judës? Spanjolle më rekapitan. Spanjolle dhe grua e Judës? Spanjolle më duket se është kjo meksikane. Telenovela, po, kjo ka qënë, kloni ka qënë telenovela e parë brasileru. Është brasileru o portugizi? Është brasileru. Brasileru, okej. Okay. Sepse edhe në gjarët zhvillohen në Brazil dhe portugalishtja që flasin ata është e Brazilit. Oh? Po. Dhe ka qenë e para në Shqipëri që ishte nga Brazili, domethënë. Dhe jam e sigurt për këtë dhe e mbaj mend mirë si fakt,
sepse ka qenë e para. U ka pas tjetër pastaj, ka pasur sigurisht për ty e Palomës. Rubi ka qenë më emra, ja, telenovela më e bukur që kam parë ndonjëherë është Rubi. Mujer de todo, mujer de nada, mujer que mata. Hajde, skujtime, hajde. Telenovela më e bukur që keni parë është tema e ditës së sotme. Shfrenojeni fantazinë, shfrenojeni nostalgjinë tuaj. Mund të ishte edhe nga ato telenovela që ishin dashire. Jo, Sultani Madhërisheme, Ertugrulli, e çan këto të gjitha. Ah, okay, kjo është kënga, është. Po, pra po. Kënga jam. Kënga e parë sigurisht që është hiti i kësaj vere, Saint John dhe çfarë më titull? Ska rëndësi, asnjë nuk ja di tekstin. Po të gjithë e dinë se për këtë këngë po flasim. Bravo. Kjo kënga që po e dëgjojmë gjithandej, dëgjojmë këngë.